Është Angela Runi, cilin na pret për të folur paksa për ekonominë, sepse tani më e dim pasojat paktën nga ana shëndetësore dhe të prekurve në Shqipëri duket sikur deri diku është situata në kontroll apo jo. Por përpiqemi të ndiejmë edhe dhe do të ndiejmë ndoshta edhe ditët mbashdime dhe pasojat që do të lëkjo në ekonominë shqiptare. Kemi Angelo Lin të drejtë për drejtë, i themi mirëmëngjes, mirëmëngjes Angelo. Mirëmëngjes Angelo. Me Zavia sot mirëmëngjes për në punë, tek Sheshi Wilson ku kaloja, ishte hapur janë hapur disa aktivitete, të cilat nuk e di, duhet biskota, diçka e tillë, kafe e mëngjesit, por që kishim 6 javë që nuk i shikonim, ishin qepena të mbyllur. Dhe kemi filluar ta ndjejmë një, po themi, gradualitet në një lloj hapje të re. Na fol pak për këtë, se kjo është diçka që filloi të ndodhte ditën e djeshme. Dhe atëherë pikërisht nga dje ishte një fashë e re e cila i shtoi të gjitha atyre bizneseve që deri më dje kishin lejuar të operonin, siç mund të ishin furrat e bukës, marketet apo biznese edhe më etike që plotësojnë më nevojat bazë të qytetarëve shqiptar. Ndërkohë tashmë me rihapjen e fashës së parë, e cila kryesisht konsistonte nëse i klasifikojmë sipas numrit të bizneseve që qarkullojnë në Tiranë për shembull, ishin praktikisht byrektore, fast food, ndoshta disa dyqane që shesin artikuj elektroshtëpiak, edhe paka shumë këto ishin pjesa më madhe që u rihapën dje. Ndërkohë që ajo që është më interesante është që tashmë ka edhe një datë, pra është data 27 prill, dita e hënë javës së ardhshme, kur pritet që të hapen edhe bizneset e dyqaneve, dyqanet e veshjeve, dyqanet e këpucëve dhe të gjithë para shumë tregtia me pakicat çdo lloj produkti, që është gjëja e mirë që ka një datë për këto, sigurisht nëse nuk ka të papritur gjatë rrugës. Për këtë datë vendoset lihet që tani për të qetësuar, po themi. Edhe ata që kanë këto dyqane për të dhënë një përgjigje që edhe një javë do të presi. Duket sikur lista më e kollajt për të bërë më e shkurtra, pra do të ishte ajo e aktiviteteve që nuk do të hapen. Sepse ato që do të hapen, nga sa shikojmë janë të shumta, po çfarë bën sy tek aktivitetet që nuk do të hapen as të hënën tjetër? Atëherë sigurisht baret, kafenet, klubet e natës, palestrat do të jenë ndër ato të fundit që do të hapen. Transporti publik është një nga ato temat ku është temat e nxehta që sigurisht edhe qytetarët presin nëse do të rikthehen në punë, do ta kërkojnë edhe transportin publik, por ndoshta pritet të hapet para javës së fundit, para se të hiqen gjitha këto masa shtrënguese për bizneset, megjithatë sigurisht nën kushte të rrepta higjiene, sipas një protokolli sigurie, siç po zbatohet aktualisht ose si do të zbatohet nga java e ardhshme edhe për transportin me taksi, i cili ka një protokoll të veçantë ku drejtuesi i mjetit duhet të jetë diagonal dhe duhet marrë vetëm një klient me të. Pra ato priten, pra edhe taksit pritet të hapen në të hënën ardhshme apo jo me sa. Po pikërisht. Shumë mirë. Në fakt to janë dal ngadal normalitet tani më është bërë një fjalë që kemi nuk guxojmë ta themi dhe ta shqiptojmë të plot, por që gjithsesi të paktën jemi në një rrugë që një normalitet i ri, siç e kishim parashikuar. Okej, po patjetër, po ti mund të shkosh atje se gjithsesi e bën gjithmonë për vete, për familjen tënde, do të mundosh të rruhesh, do të frekuentosh ato vende ndoshta të cilat tregojnë edhe kujdes më të shtuar, do të shmangësh ca vende që mund të abuzojnë, po themi edhe që e marrin më lehtë, kjo është zgjedhja jote. Kështu që edhe kjo është diçka që do të Blendi sipas asaj që thuhet, në bazë të protokolleve, protokolli i jeshil për ata subjekte me rrisë të ulët, protokolli i verdh me rrisë të mesën, me protokolli i kuq, do janë masa të rreta të cilat do të kontrollohen në çdo moment nga autoritetet dhe në të kundër do të ketë gjoba, kështu që nuk besoj se do të jetë me zgjedhje kjo nëse do të shkojmë te një subjekt i cili është më i zellshëm në zbatimin e këtyre masave, le të them. Kush do të jetë, më fal. Kush do të jetë agjencia ligj zbatuese në këtë rast që do t'i kontrolloj për zbatimin e normave, po themi të distancës edhe këto rregullat? Atëherë në fakt është inspektorati shtetëror i shëndetësisë, por gjithashtu do të vinë edhe kontrolli shpeshta ndoshta edhe nga policia e shtetit për të parë nëse bizneset kanë edhe atë që quhet leja për të vazhduar aktivitetin, e cila merret në Ill-Benja. Dhe sigurisht është e disponueshme këtë javë për bizneset që u rihapën dhe do të jetë edhe nga java e ardhshme për të gjithë bizneset e tjera që hyjnë në fashën e dytë. Pra, ndoshta do të themi do të hyjë policia e shtetit në këtë rast për të ushtruar kontrolle për shkak edhe të numrit të pamjaftueshëm të kontrolluesve nëpër inspektorate. Qartë. Angelo Di u pam edhe ngadalë e kryeministrit u fol dhe për amnistinë fiskale. Mund të shpjegojmë shkurtimisht se kush përfiton nga kjo amnisti? Atëherë, të paktën
tek cila pjesë orientohet amnistia fiskale, supozohet të jenë të gjithë emigrantët shqiptarë, të cilët tashmë në 30 vite tranzicion kanë punuar jashtë, kryesisht në punë në TZ, pasi pjesa më e madhe sigurisht e dim që nuk kanë pasur siguracione në vendet që kanë punuar dhe kanë akumuluar një pasuri përgjatë këtyre viteve. Dhe tashmë gjenden përballë një momenti kur këto para nuk mund t'i depozitojnë në bankë, pasi kur vjen me një shumë të konsiderueshme parash për t'i depozituar apo për të blerë një shtëpi, për të bërë një blerje të madhe, le të themi, sigurisht ngrejt disa alarme që mund të jenë për evazion fiskal, për pastrim parash, dhe në këtë rast të gjithë këta persona që cilët duan t'i legalizojnë në thonjë za këto para që mund të vinë nga një që duhet të vinë në fakt nga një punë e pastër, thjesht në TZ, pra përjashtohen gjithë aktivitetet kriminale, trafiku i drogës, këta persona kanë mundësi që t'i deklarojnë të përfitojnë një amnisti, le të themi, pa pasoja penale mbi këtë shumë. E kuptoj, po kjo është, e kemi biseduar edhe herën e fundit që folëm për këtë temë para pandemisë, se u shmang pak. Po pra, këto para për cilat ti po flet, Angelo, supozohet që t'jenë cash, t'jenë në gjendje para të thata që janë në territorin e Shqipërisë, pra janë në shtëpitë e këtyre emigrantëve, në poshtë jastikut. Ku janë këto para? Po, atëherë supozohet jetë për para të thata, pasi nëse do të ishin në ndonjë kush tjetër, sigurisht që do të ishin në bankë dhe nuk kishte nevojë për formalizim. Këto para që zoti Rama thotë se emigrantët që kanë vjel ullim në Greqi, i kanë mbjell, i kanë marrë atje, i kanë futur në Shqipëri fshehtazi dhe i kanë mbajtur këto 30 vjet dhe po presin që ti legalizojnë tani. Po pikërisht, por ndërkohë nga kjo amnisti mund përfitojnë sigurisht sipas asaj që dimi deri tani, pasi projekti ligjit do të kaloj sot zyrtarisht në kuvent, mund të përfitojnë edhe ato kompani shqiptare të cilat mund të kenë kryer evazion gjatë kësaj kohe, gjatë këtyre 30 viteve mund të kenë ka qenë faktikisht tradit, le të themi, në thonjza që kompanitë punonin me dy bilance, ku një bilancë ja prezantonin bankave, një bilancë ja prezantonin shtetit dhe ndoshta edhe një të tretë që ndoshta më realin, të cilën e mbanin thjesht për hesapet e tyre personale. Dhe tashmë këto para, të cilat nuk figuronin në asnjë listë, do të duhet që diku të tashmë nëse do duash që ti përdorësh, do duhet të vërtetosh burimin apo origjinën e tyre. Dhe në këtë rast kjo është amnistia që i mundëson pa pasoja penale në këtë rast. Por kujtojmë që duhet të jetë një konsensus midis majorancës dhe opozitës që të arrijet pikërisht të iqet këtë klauzola që mos vendoset pasoja penale. Çfarë pengon një, po themi, një mafioz që ka një shumë caktuar parash, që t'i jap këto para një biznesi, e t'i thot që deklaroj ti sikur i ke pasur ti këto gjithë të kohë. Çfarë pengon një skenar tillë që mund përsëritet qindra, ndoshta mira herë? Atëherë, në fakt nuk bëhet e ditur nëse do të kemi më pas një ndoshta një aktivitet siç mund të jetë OFL-ja, i cili do të mbikëqyrë të gjitha këto raste. Po në fakt qeveria po premton që për këto para zoti Rama doli dhe tha nuk do të ketë, kjo është amnisti edhe penale thotë ai, nuk keni punë fare me këto. Kjo është absolutisht më e keqja e kësaj lloj amnistie e cila supozohet të fal punën në TZ dhe po ashtu siç është në hije, siç është puna në TZ, sigurisht është edhe aktiviteti kriminal. Pra, do të ketë një kontroll në të ardhmen dhe në rast se sigurisht kjo deklaratë që është bërë që unë këto para i kam përfituar nga emigracioni në thonjza, rezultin pavërteta supozohet që të ketë edhe një dëshkim më të rrept. Pra, çfarë ndalon atë? Ëndra një trafikant. Pra, çfarë ndalon atë është që në këtë moment ai është jashtë radarit, le të themi, të instancave shtetërore, të gjitha strukturave, dhe në qoftë se fillon edhe deklaron që un kam të shumë financiare në dispozicion, ngrej disa alarme ndoshta edhe për të ardhmen. Pra, është mirë të qëndroj tani jashtë radarit sesa të kaloj në sit më vonë. Qartë. Megjithatë, edhe një informacion të fundit, Angelo, për takon dhe riat dhe simit, i cili tani më ka nisur, do të jenë në diku një shifër e 3000 shqiptar që presin të hyjnë në Shqipëri, 1000 kanë hyrë në Mosgaboj deri më tani. Si do të procedohet? Atëherë, aktualisht janë përcaktuar edhe datat kur do të nisin fluturimet, janë kryesisht disa aeroporte italiane, por po ashtu kemi Parisin, Frankfurtin, Londrën, pra të gjitha ato ndoshta hotspotet, pikat kryesore se ku ndodhen edhe emigrantët shqiptarë që në këto moment duan të rikthehen atje. Si ka funksionuar e gjithë procedura? Bëhet readësimi përmes kompanisë aerore Air Albania, e cila në këtë rast është përzgjedhur edhe për shkak të kuotës së aksioneve që ka shteti shqiptar në të, një 10%.
dhe ky 10% që kam bërë të mundur që të negociohet edhe një ulje çmimi pasi nuk janë fluturime normale, kanë një kosto më të lartë se sa ato të linjave të përditshme, le të themi. Tashmë, duke futur në faqen e Air Albania, ka një link për të gjithë riadhvestimet ku të adreson tek hoteli, pasi hoteli ku do të karantinoheni është sigurisht i detyrueshëm, nuk ka, le të themi, përjashtime për ata që ja thojnë vetëm në shtëpi edhe duan të karantinohen në kushtet e shtëpisë tyre. Jo, absolutisht do të karantinohen. Hoteli është në plazh apo jo? Po, hoteli është në Durrës, janë aktualisht dy hotele dhe ndoshta do të rritën kapacitetet me kalimin e kohës, pasi grupi i cili ka vënë në dispozicion këto hotele ka edhe të paktën tre hotele të tjera që mund t'ia vendosin në dispozicion karantinës. Ndërkohë që vlera që do të paguajnë është 98 euro vetëm për ushimin në hotel, ndërkohë që pjesa e fjetjes mbulohet nga shteti, pra 196 euro mbulohen nga shteti. Ndërkohë që edhe pjesa e fundit që do të paguar është bileta avionit, 100 euro ka qenë për Romën, ndërkohë që pritet të shohim edhe sa do të jenë shpimet për këto destinacione të tjera europiane. 98 euro ti thej ishte kosto e ushqimit për cilën periudhë kohore? Për 14 ditë. Për 14 ditë, 98 euro gjithsej. Okay. Pa përfshirë këtu natyrisht biletën apo jo? Me pije? Jo. Atëherë në total shkon 198 euro për krejtë. Le të theksojmë diçka, Angelo, për që në edhe, si thua, të drejtë, sepse riadhësimi të paktën nga Italia, pra Italia për shtetasit e saj, për ata që i kthen në Itali, në mos gaboj bileta avionit është diçka të 225 euro apo jo? Po sigurisht, dhe kjo është ajo që u arrit përmes negocimit të tarifave që të ulen këto kosto shtesë operacionale dhe sigurisht do të jetë edhe një tarifë më e shtrenjtë në rast. Jo, nuk di pse kush mund të pretendojë për udhëtime falas edhe pse në këtë kohë. Është ngritur shpesh edhe ky është diskutuar për këtë që po gjithsesi duhet theksuar. Shumë faleminderit Angela Runi zonë zotrime ne çdo të marsu për të folur ekonomi dhe biznes. Falenderojmë. Faleminderit.